kur jemi të sfidat edhe përkundër shumë të mirave që ka komuna e Dragasit, normalisht që na ballafaqohemi edhe me probleme të ndryshme. Në kuadër të programit që kemi hartuar si Partisë Demokratike për këto zgjedhje, për një mandat 4 vjeçar, e kemi identifikuar se aktualisht po përballemi me një situatë të pafavorshme për shkak se kemi edhe largim të popullatës, do të thonë nga vendbanimet tona. Këto e shohim si problematika kryesore që normalisht na shkakton edhe sfidat e tjera që lidhen edhe me arsimin, edhe me shëndetësinë, edhe përkundër se çka qenë një kufizim e vendeve të punës, tash më tepër është edhe e ritheksuar, kështu që sfidë mbetet për të ardhmen në angazhimet tona qeverisë që të krijojmë metoda ose strategji të veçanta që sa të kemë mundësi ta parandalojmë largimin e popullatës nga treva jonë. Përsa për këtë sfidave të tjera u përmend edhe çështja e pronës, për fat të keq ka qenë një çështje që është trajtuar edhe nga gjykata, një çështje që vërtet e ka marrë peng komunën, ndoshta edhe në vitet e mëhershme, nga viti 2012 deri në vitin 2021 dhe na tash kemi problematik me dhënë edhe shfrytëzimet pronë. Unë besoj se edhe me iniciativë të qeverisë, edhe me iniciativë lokale, do të rikthehet ajo pronë dhe do të kemi mundësi na të japim shfrytëzim për investitor, nga se shpëtimi i vetëm që na të arrijmë një zhvillim ekonomik është çështja e investimeve në komunën tonë. Për atë edhe ne jemi fokusuar që zhvillimin ekonomik ta kemi prioritet mbi prioriteteve të tjera, bazuar në faktin se edhe prioritetet tjera do të na çojnë rrugën deri te zhvillimi ekonomik. Si kandidat në këto zgjedhje, unë kam pas fatin me qenë në detyrë të kryetarit, pra sa kam pas mundësi e mundu me punuar të mirën e qytetarëve, si çdo kush që marr atë pozitë, mundohet me implementu një program të vetin. Sigurisht se edhe në kohë sa kam qenë detyrë jam ballafaquar me problemeve të natyrave të ndryshme, duke përfshirë edhe pandeminë, duke përfshirë situata jo të këndshme në atë kohë që kanë ndodhur, normalisht edhe ato e kanë pas kufizimet e veta, po sido që tjetë, do të thonë, ja kemi arrit në një mas të kënaqshme t'ia djalin. Përndryshe, problematikat e tjera lidhen edhe me çështjen e arsimit dhe shëndetësisë, tash na ballafaqohemi fat keq edhe me mungesën e mjekëve, ballafaqohemi edhe me mungesën e nxënësave dhe kjo po na shkakton, si më thon, edhe po na lëndon për shkak se nuk pikemi njerëzit aty, po tash po ndikonin në mas të madhe edhe në gjendjen e shkollave që tash janë në atë pikën kritike. Prandaj ne është një përpjekje jashtëzakonshme që na të luftojmë që popullatën tonë ta marrim sa më tepër